kota 30 vjet. Jo, jo, nuk e bën ndonjë. Tam një pyetje kam, një pyetje. Me çfarë zot thua zhurmës? Sa po the që nëse bëhet PD-ja me PS-n bashk, nuk e lën Shtetet e Bashkuara. Çfarë me raku? Ke ja ku tra teza. Sa ju përgjigje dhe un po tritje. Blendezi unë ka ku na pip pse e bëni këtë çuçi. Rama. Dy komisione po i kallzoj që. Pastaj do presim se ti nuk din, do presim se ti nuk vendos për gjë, reagimin do e presim. Dy nën komisioni që është shqetësuar dhe zotë. Vendos tas Rama me Berishën, më thatë vendosin ça tjerë. Të cilët kanë krijuar, duan të krijojnë sipas PS-s deri tani. Po vërtet pra, po pret. Po nuk ka komision të gatshëm për reforma që kërkojnë shumë të cilët. Po që s'kan efekt futisë në vendin e Shtetit të Bashkuara. Unë tani mendoj, unë mendoj që Rama është interesuar të gjej aleat për të kompleksu spakun. Po çamë o spak. Po ti ke kush e pengu spak ti the për Shtetet e Bashkuara mos do të. Po jo do të më mbrojt po zonë. Ore the një gjë. Ja po ta them. Sa po the? Që edhe nëse bëhet Berisha me Ramën bash, po bëja me. Ora do mbyllësh. Ajo struktur nuk zhbëhet. Nuk e bëjnë dot. Jemi dakord. Jemi dakord te kjo. Atë mos ke asnjë merak se e mbrojnë ata që kanë krijuar. Riçet për këtë se nuk hyn PD-ja me këtë. Po të them vetëm një gjë, o pret shumë shkurt se është ky kompleksi që s'duhet me fol kundër spakut. O pret, po kundër spakut ka fol. Gjykata Strasburgut për rastin e Lapsit, kur uetonin gazetarët edhe nuk uetonte qeveria. Të kanë fol, të kanë fol media ndërkombëtare, organizatat që mbrojnë reporterët pa kufi, që mbrojnë gazetarët në rastin e Elton Qynos. O pre që nuk po shaj pakun, po më organizatun po kërkoj të bëj punën. Po kërkoj mos i hedhë hisin qytetarëve. O pre çkaq. Ska lidhje. Edhe fundit të lutem, pret një minutë, një minutë, se i referohet gjërave për herë të pavërteta. Pret, nuk ka dy nën komisione, ka një nën komision që është kërkuar. Po e ka thënë Çuçi, dakord, e intereson çfarë do Çuçi. Po ne po analizojmë atë. Shpungom me Çuçi që ndjek një. Shpungom me Çuçi, shpungom me Çuçi këtu. Është fund. Po ata ishin diskutime. Këtë debat çfarë mund të Çuçi mund të çfarë do të thotë. Nuk disi e kanë me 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 dy përvajsues. Më intereson më Çuçi. Ta ka një problem dhe ka një problem që se kanë problemin që të shkojnë zgjedhje, zgjidhen deputetun se kam atë problem. Po. Ktu, në qoftë se opozita nuk do kërkojë zgjidhje brenda vetes. Të njëjtën, edhe te kjo pres me qenë se ne e kthem personale, të njëjtën shqetësim kemi. Edhe ju i keni hyrë në proces të kaluarën me në ca filtrime për të qenë deputet, për të jemi realistë tani. Brenda vetes për të bërë për vete popullin opozitar që është shumic, këta duan që të jenë një opozitë që s'vjen kur në pushtet. Pra mesazhi që japin këto me këto lëvizje elektoratit që ne do na rinovojnë nja 40 rroga, por në pushtet ne nuk vim. Kjo është e kopshme. Unë kam boj që bëj propozim konkret. Nga bunkeri anti-amerikane. Nga bunkeri anti-amerikane. Nga bunkeri anti-amerikane pe preç. Propozim konkret. Nga e pe këtë. Se kjo s'ka fare një tjetër si duhet me realitet. Është viti 2024 në fakt është viti ku bajnë 60 zgjedhje në 60 vëndet të botës. Dhe mbahen në US, mbahen në Bashkimin Evropian, mbahen në Indi, mbahen në Indonezi, është më shumë se gjysma e planetit që është në zgjedhje. Rusina s'mban zgjedhje Emirat. Në këto kushte, në këto kushte, shumë pak i intereson Amerikës të merret me Shqipërinë edhe me destabilitetin e pozit opozit në Shqipëri. Shqipëria duhet një vend shumë stabil, Shqipëria duhet një vend kështu siç është, edhe në këto kushte me marrëveshje, pa marrëveshje Rama do të vazhdojë të qeverisë gjatë. Pikërisht për këtë arsye, sepse duhet stabilitet në rajon. Stabilitetin mbi demokracinë. Po. Shikoj, dy gjëra kanë. 2 minuta. Nëse në po pra më pak se 2 minuta. Është një diskutim, siç u tha për ne, që qëndron ajo që tha Marku, edhe për gjithë njerëzit që në publik mbrojnë tezë që kur ulet Lulzim Basha, nuk ulet për të as për të prish marrveshën, ulet për gjëra të mira. Kur ulet pala tjetër bëndëm. Së pari, së dyti, nuk ka asnjë diskutim për reformën drejtësi. Së treti, nëse bijem dakord dhe ka një dakordsi, Po ndjek logjikën që nuk goditet reforma drejtësi se e mbrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç unë besoj, jemi dakord. Edhe këtu është mbyll diskutimi. Ama unë mendoj edhe tjetrën. Por kush e pengon një po u vendosën dy forca sovrane që ta bëjnë këtë punë? Asgjë. Po tani që të jemi realist. Ne po themi jo, po këta do ulen. Po që ulemi dhe ndodh ajo, ç'a tani. Diskutim pas ka një gjë që çën nga mbi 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 ka negociata për këtë. 0-0, po ta them 0, po po eci për logjikë argumente. 0, nuk ka asnjë diskutim se po e ripërsëris. Po e ripërsëris 5 herë se ngrihen teza që nuk ekzistojnë. Kemi ne po themi vetë ç'a defekte ka kjo punë. Ka pafund. Të merremi me këto që janë. Tha një gjë Batoni në pak më parë. Tha që kërkohet legjitimimi me negociat, i aktorëve kur dështon revolucione. Revolucione nuk është me buton. Së pari, së dyti, ne jemi në një aksion opozitar
i cili ka prodhu një realitet atje në shesh që ishin qindra mira vet. Mira vet, që mos them qindra mira. Stabiliteti është më e rëndësishme se demokracia, tha Ornella. Mir, tani kjo është një tezë që hidhet nëse e kanë për ndërkombëtarët. Un po them që ndryshimi vjen nëse ne bëhemi që të gjithë bashk, ai qytetari që na ndjek aty nga shtëpia që nxjerr dot fundin e muajit, që i është shtrëntuar kostoja e tesës që i kanë ikë familjarët nga këtu, që besohet ai që na ndjek aty nga shtëpia, nëse bëhet ai bashkë me ne, që të gjithë bashkë, për të gjithë dhe për fajsuesit e vet, madje edhe na ndrojë ne. Por nëse dalin të gjithë atje pa diskutim që bëhet ndryshimi, nuk vjen ndryshimi me këto tezat që vijnë nga ajre. U hidhet një diskutim tjetër që nuk që shikohet, po dea ka problem leadershipi. Jo, e kemi bërë atë betejën. Dhe është e pavërtet ajo që thot Batoni dhe ajo që thot Preçi. Unë për vetë kam bërë betejë deri në 6 mars, kundërsta Liberishës, më shumë se Basha. Po, e ka thënë ti dhe ai ishte shumicë. Pra, ka qenë betejë Bashës, jo imja, po unë kam bërë betejë më shumë se ai. Ka shku nga shumica. Kjo është kjo, patjetër, sepse ka shumicë. Edhe Ron DeSantis në Shtetet e Bashkuara tani, pavarësisht betejës që bëri me Trumpin, mbaroi, shkoi atje u bashku dhe e lanë atë, sepse janë primare brenda partiake. Unë se bëj dot shtatën më të madhe se 47-a. Së treti, si gjithë narrativa, me të drejta, se kjo është një narrativ që beson, Batoni tha që marrëdhëniet me ndërkombëtarët e tjerë. Po ta heqim nga konteksti këtu, ta vendosim kontekstin e Kosovës, të njëjtën diskur, ka pas po fitoj Albin Kurti. Jeni partisë e ku fitoj se katërti tha një gjë, nuk shoh leadership në PD, por nuk shef ose po jetë tifoz, Batoni. Po je tifoz, për shembull mua më thuash për Interin, nuk e shoh lojtari mi dobët i Interit më duket më i mirë se më i miri i kundërshtarëve. Është tifoz, më çështje të errën syt. Dhe kur shifet me tifoz lig te pala kundërshtare nuk e bën dot. Ju them edhe gjë tjetër. Lufta për leadership në PS dhe unë besoj këtë që një prej efekteve që po prodhon janë edhe këto që ju nxorët fillim të emisionit. Pra nëse ka një luftë reale, se ne çka kishim e bën publike dhe i kemi thënë, por nëse ka një luftë reale, të egër, për pasardhës, ajo është në Partinë Socialiste dhe brenda Partisë Socialiste për gjithë pozicionet e tjera se po ikën pushtetit. Po brenda partisë tuaj nuk mund të jetë se ju bëhet aq luftë për të zgjedhë dhe Eni Gazbardhi dhe u emëruan në fundtar. Ka një element tjetër, jo është bërë me votë edhe ajo ka 30 vjet. Ja ta them edhe këtë se është hedhur si tezë. Ka 30 vjet në tradit Partinë Demokratike që nën kryetari i kuvendit dhe kryetari i grupit janë nën kryetar partie. Për shkak të konfliktit të brendshëm partinë nuk kanë qenë. U rifut me votë në Këshillin Kombëtar një normë statutore. Ku nuk kam parë që votohet një normë me njëri, votohet norma. Dhe është votuar që kjo normë statutore të rifutet prapë në parti. Po që se ka njëri që të votohet norma me njëriu, votohet një normë në kryetari kuvendit. Është nënkryetari kuvendit. Ose kryetari kuvendit kur është në pushtet dhe kryetari grupit parlamentar 32 vite kanë qenë nënkryetar partie. Dhe mbylla tha dhe një element tjetër, tha kryetari izoluar e tjerë e tjerë. Po mo, San Suu Kyi në Myanmar, ish birmani, ka qenë izoluar, me arrest, shtëpia ka fitu zgjedhje. Po në Pakistan të fitoj para një muaj, Imran Khan. Mos ta si shembull. Pse jo? Se mbasi ajo zgjedhje, po shembull ka sa të duash, ka raste, ka raste në të cilat po pra San Suu Kyi, pra ai ke apo jo? A fitoj zgjedhjet? Na solë 10 sekonda më zonë. Ni është shumë lart fitore. Zimi, jo un jam shumë afër, pse jam shumë lart? Po duhet me punu edhe për të hajde të arritim për tjetër. Hajde të sigurohemi se transformu, po dhe jam dakord. Shumë lart. Hajde vini në debat tjetër, bëni një debat se si duhet bërë, po doja të bëj një formulim.